Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiya'i vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimin kebira. Amma ba'd. Falenderojmë Allahun Celle Celaluhu, mirësi dhe bekimet e Zotit, qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë Allahun për mirësitë dhe beqatitë e tij të panumërta. Falenderojmë Zotin i cili na mblodhi sot në këtë shtëpi për shtëpive të Zotit për të përmendur Allahun. Lutim Allahun që të jemi për atyrën e njerëzve për të cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë: sa herë që njerëzit mbledhen në një vend për të përmendur Zotin, mëshira e Zotit derdhet mbi ta, përjetojnë qetësi shpirtërore, do të rrethohen nga melajët e Zotit e Allahu do t'i përmend atje ku është ai. Allahu na bof neve për këtyrën e njerëzve. Amin. Elhamdulillah, është mirësi për të madhë Zot që kemi sot në mesin ton hoxhën e nderuar Enis Ramën, i cili jeton në Mitrovicë, atje është dhe kryen detyrën e imamit dhe hoxhës atje. Është mirësi dhe begati që ai sot është në mesin ton. Për këtë arsye ai do të jetë me ligjratën e tij këtu me ne sonte. Lutim Allahun Xhelal Xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta, që lodhjen e tij dhe mundjen e tij ta vendos në ditën e gjykimit në peshorën e veprave të tij të mira, atë ditë ku nuk bën dobi as pasuria, as pasardhësit, vetëm se veprat e mira dhe zemra e pastër. Allahu është përbleft me të mira për mundin e tij dhe për lodhjen e tij, dhe lutim Allahun që të përfitojmë të gjithë nga ligjërata dhe këshillat që ai do të mbajë. Normalisht nuk është koha këtu për të bërë shumë hyrje dhe parathënie, po më njëherë ja lej fjalën hoxhës së nderuar për të mbajtur temën dhe referatën e tij. Allahu është përbleft me të mirë. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salati wa tammu t-teslim, ala khayri khalqillahi ajma'in, nëbina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa men tabi'ahum bi ihsan ila yumiddin. Të gjitha falëndrimet, lavdrimet, adhurimet tona i tokën Allahu Azza wa Jall, aja është i vetmi cili merton të adhurohet, ati të akonin të rësundime dhe i të rëpushtete, gjitha të mirë që e gëzojme kemi nga Allahu Azza wa Jall, andalusim Allahun e madhruar që të na ishton të mirat e tij dhe begatitë e tij mbi ne, sikur që lutim Allahun e madhruar të na ruan nga çdo e keqe, pavarësisht sa buron ajo nga vetët tona apo na vijnë nga jashtë. Lutim Allahun xhelal wala që hoxhën e nderuar, hoxha Ahmed tash problemet e mirat e tij për mundësinë që na dha të flasim këtë xhami sot, po edhe juve që keni ardhur këtu. Lutim Allahun e madhruar që të gjithë neve Allahu të na përfshin me mëshirën e tij, faljen dhe shpëlimin nga ai. Aja që dua të them sonte të para juve, nuk e konsideroj që tjetë ndonjë ligjerat me ndonjë përmbajtet saktuar, por më tepër kam dëshi që tjetë e natyres në ndonjë këshilet të përgjithshme, edhe pse pa dëshime edhe e ka përmbajtin e vetë. Gjdo musliman i cili e adhuron Allahun e madhruar, duhet të adi se i tërë adhurimi që aja kushton Allahut Azza wa Jall është rezultat dhe është një rjedhoj natyrshme e një marveshje që robi ka bërë me Zotin e ti. Andeni që nga fjale e parë që e themi kur të hymë në Islam, e deri të ka jo e fundi që mund të themi para se dalim nga kjo botë, të gjitha këtu janë kuadrë të kësaj marveshje që kemi Allah në Zogjel. Ose është marveshje e re, ose është konfirmim i marveshje së vjetër që ja kemi dhe në Allah Gjellewala besën maherët. Andaj, ne kur thimi La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, kjo nuk është thjesht një fjalë thënje e guasin e themi, por është një marveshje me kuptim caktuar, e cila në vetë nësaj ko kushtet e veta, në bast të së cilës nesër do t'japim logari para Allah Gjellewala për zbatimin e kësaj marveshje. Dhe kështu muslimani e kuptan gjdo lidhe me Allah në Azogjel. Nuk qëndrëm puna kështu vetë me La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, që është hyrën e islam, por kjo
nënkupton dhe kjo përfshin të gjitha ato vepra dhe të gjitha ato shprehje që ne i themi në drejtim të krijuesit ton. Andaj, sa një musliman në namaz në ti thot Allahu Akbar, ai me një aspekt lidh marveshje caktuar me Zotin e ti, që ka përmbajtje vetë kjo marveshje, nga se aja konfirmon Zotit e ti një atribut të caktuar. I konfirmon Allahu Gjallahu Ala një përkushtim të caktuar dhe një bes të dhënë se unë do t'jemi përullur, me shprejnë Allahu Akbar. Ose kur thot, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, e kështu më radhë. Nuk është mirë që të jemi në shkrues të marveshjeve pa ditur kuptimin e tyne. Nga se mund të pësojmë në fond, mund të angarkojmë vendonë me përgjësi shumë më tepër se ndërsa që kemi mundësi të kryem. Mundemi që ndërsa të angarkojmë vetën tonë me disa përgjësi që nuk kemi vigilant, nuk kemi të vedishëm për çfarë kemi në shkruar. Andaj është e kërkuar të përbesimtarin që në vazhdimësi të ratë që e bën, ta kuptoj, ta di, ta meditoj dhe ti nje pasuat dhe reflektimet e kësaj në jetën e ti. Për këtë arsye edhe, pasimi i verbet dhe përdorimi i shprehjeve të pa kuptimta nuk kanë kuptim shëriat. Prandaj edhe dietarët islam kur kanë folë për shambull për dhikrin, për përmendin Allah të zhjel, kanë thënë se nuk duhet tjetë kjo përmendje vetëm në gjuhë, por duhet e të përcjellur me një kuptim që bëron nga zemra. Kur themu subhanallah, duhet të di çfarë po them, për të pas kuptimin e vetë dhe ndikimin e vetë në jetën tonë. Dhe ky rregull, sikur që e ceka, është i domosdoshëm ta njohim jetën tonë, nga se përfshin të gjitha meydanet, të gjitha fushat, të gjitha lidhjet tona që ne i kemi me Allahun Azza wa Jalla. Në kuadrin të kësaj, unë dua që sonë të para juve të përmend disa prej dobive, apo mund të quhem edhe konfirmimeve, mund të quhem edhe lidhjeve me Zotin tonë që ne e bëjmë tërë këtë për mes një shprehje që nuk e di numerikisht sa renditje themi, por gjdo kush për neve shumë herë thëtë. Fjala është për thënjen, e udhu billahi min e shejtan e rëgjim. Gjdo kush për neve këtë shprehje thëtë shpesh, qoftë namazën e ti, qoftë për shembull në fillim të lezimit të Kur'anit, apo qoftë kënë kandë një shqecim të caktuar nga se shporosi profetike që të themi këtë në rastet caktuara, apo qoftë edhe madje kur ne kemi ndonjë shqetësim në gjumin ton nga ndonjë ëndër që na shqetëson, na frikson, preferohet dhe kjo thuhet e'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Gjithashtu edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka porositur që edhe gjatë shqetësimit ton namaz e në raste të tjera të shumta ku muslimani thotë e'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Madje kjo shprehje aq është e fuqishme në vetën e saj, saqë me të vërtetë besimtari po ta kupton drejt se çfarë armë posedon me këtë shprehje, do të ndihej më i sigurt, do të ndihej më krenar se po të posedonte arsenalin e ushtrive bashkohore. Nga se do ta ndinë vetë se shumë më i fuqishëm me këtë fjalë se që mund të jetë ndonjë pushtetar i cili ka ushtri dhe arsenal të madh ushtarak. Por problemi është se ne nuk e themi me këto kuptime. Andaj edhe nuk e ka goditjen e duhur dhe nuk e përjetojmë ne se kemë me vete një fuqit madhe kur themi e udhu billahi min e shetan e rëgjim. Andaj, me të vërtet, sa shumë djetarët kanë folë për këtë thënje, janë qasur nga këndet të ndryshme. Mirë po ndua që sonde para jush me 3 apo 4 stacionet caktuara ku do të ndalem të shpalos disa prej konfirmimeve që në musliman i thot para Allahut Azza wa Jalla dhe Zotë Gjallahu Ala i merë parashysh të konfirmime. Në qovë se robi i përmbat asaj që ja ka konfirmuar Allahot Azza wa Jalla, bëhet personi më i fuqishëm në tokë, nga se bëhet më i padepërtueshmi, bëhet më i fuqishëm, nga se ka thënë e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Prandaj, edhe një grua e pejgamberit alajhissalam, gabimisht, e keq informuar, kishte thënë një herë e'udhu billahi minash shaitanir, në këtë kuptim, apo e'udhu billahi mink, kishte thënë, tha, lekad istiadhi bi adhim, ti, tash me e lidh me një të fuqishëm, apo? Dhe duhet domos do të shkon ven ajo që ti e lidh me te. Dhe elshoj pejgamberin sasëm këtë grua të ti japtën. Dhe duhet të thëmë që muslimani kërët e udhë billahi minë e shetanë rëgjim, thot një fjallë që, si kur që e kam përmen djetarët, edhe po në qovë të se, bën kurthe dhe hartojnë strategji dhe plane për të shkatruar këtë njëri, t
toka dhe qielli, Allahu do t'i bën rrugdalën në mes aty në dyjave apo. Prandaj shohim në hadithin e Uthman ibn Talha radhiyallahu an, i cili është ankuar tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për disa shqetësime dhe vezvese në namaz, që ne kemi të përditshme të zakonshme. Por për të kanë qenë shqetësuese nga se nuk e ka pritur ëmbëlsinë e namazit. Andaj ka thënë pejgamberi se ky është një shejtan që quhet Khinzab, apo dhe kur të vjen, bëre veprimin e caktuar duke pështyrë në anën e majtë 3 herë, thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shikoj, thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Thot ky sahabi, thot, më ndodhi edhe një herë kjo, shqetësim. E thash kët dhe nuk më përsërit më asnjëherë. Shikoj kët goditje të fuqishme, një shprehje dhe përdhosi kët shejtan që e shqetëson të namaz. Prandaj sa kushum pozitiv ne që këso goditje t'i japim armikut tonë i cili në vazhdimsi tenton të na shkputë neve nga Zoti jon. Andaj sikur se ka thon Hatim el-Osam, një nga njerëzit e mëshëm të së kaluarës, ka thon se nuk është armiku im ai i cili më përgojon dhe nuk e konsideroj armik atë i cili më merr pasurinë dhe nuk e konsideroj armik atë i cili shpif për mua dhe ka renditur një varg problemesh që ai asnjë prej këtyre nuk e ka konsideruar problem. E i kanë thënë, men aduvë ka i dhenë, ka në kia të armikë, thënë që se këta sënë armishtë tu, ka thënë, armikë i me është ta i cili, duke qenën për sërahatin e adhrujmë të Allah Gjellewala, vjenë pëngën edhe në këtë rafë, shumë thënë. Njëri kur i falen me Allah Gjellewala, aja cënën diku dunjan, aja merë diku më pronë, asgjë, është lidhe me Allah në dhe gjellë, andë është tërgjën e pa kuptim që dikush vjenë në këtë rafë me shqetsu. Kjo është armiku i vërtet, aja që të pëngën, të lidhesh me Allah Xhela Xhelalu. Gjasë këtu pikrisht nuk ka kufar interesi me të ndaj, gjasë nuk je duke marr pasurinë e tij, as duke rrezikuar karrigën e tij kështu më radh. Prandaj, tër kët armik të madh që kanë konsideruar të parët ton, Allahu Xhelalu ala na ka dhënë udhëzime të mjaftueshme për luftimin e tij, madje edhe qoftë me një shprehje të caktuar duke thënë e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mi po sikur sa vëllai nderuar, kjo fjalë e ka goditjen e vet. Dhe kjo fjalë ka fuqinë dhe peshën e saj, atëherë kur përcillet me kuptime të duhura, me bindje, të cilat i përmban në vetën e saj kjo shprehje. Por nëse thuhet si një çështje, si një fjalë goje, fjalë rasti, e pa përcjell me kuptim, pa bindje, atëherë edhe me mirë herë po themi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nuk do të ketë ndikimin e vogël për ta smbraps edhe shejtanin më të vogël, e mos flasim atë grumbull shejtansh që tentojnë të na zbrapsin nga rruga Allahu xhalla xhelaluhu. Andaj, duke më zotër më tepër në këtë hyrje, duhet të ndalëm në stacionin e parë, që duhet të ndalëm e gjithmonë, kur ne themi e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Çka ne realisht konfirmojmë? Vëllai nderuar, ti duke në shkrup me Allah xhallahu ala, kur e'udhu billahi minash shaitanir rajim, ose bismillahir rahman, çka do qoftë, por sonte po flasim për e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kur ti këtë thua, ti diçka je duke i thonë Zotit tënd. Në kuptim të asaj, i duke bën marveshje, do të thotë, o Zotje, ma kryti mu këtë pun, unë të kryti pun tjera. Kështu bën marveshje. Dhe në qofë se ne nuk e krymë atë pjesën tonë, dhe Allahu e krymë pjesën e ti që në ka premtu, ne atëre ngarkojmë me barqë të madhë para Zotje Gjellë Gjellalu. Dhe kjo po të ishte njëre, dyere të mjaftushme për të ngarkuar me përgjësi. E qëfar të dhejmë në qofë se kjo është shumë shperë gjatë ditës e gjatë javës, muajt e jetës tonë kështu përgjësi. Besimtari kërët e udhë billahi minash shaitanir rajim, gjeja e parë që du t'i kujtohet në këtë rast, apo, pike e parë kësaj marveshje është, se besimtari fillimisht e udhë billah, dhe kjo e udhë billah në nënkupton se unë botërisht, publikisht, apo, shpalli se e kam të qartë pjestar i cilit grupi amun, qëfar në gjurimi ka mun, kush jam me që të mi, kanë une e dua, kanë duhet ta përkrahi, prej ku duhet presun përkrahin time. Nuk e kam këtë çështje të pështjellur, nuk kam këtu laramani. E di saksisht apo çfarë obligime kam ndaj miqve të mi dhe çfarë duhet të pres ndaj tyre. Nëse sot për shembull ne gjejmë se një musliman nuk e kemi të kompletuar në këtë rast, ka laramani. Andaj për shembull mund të shohim për shembull se një musliman e ka, po them këtu kushtimi është, e ka islamizuar veshën e tij, por ka mbetur një ignorancë syri i tij. Ka arrit ndoshta me islamizu syrin e tij duke funksionuar si musliman, mi po gjuha e tij është gjuha e një rrugaçi dhe rebeli. Andaj nuk është i kompletuar në këtë mitësi, nuk është tërësisht apo ai që duhet të jetë në bazë të konfirmimit. Gason po e'udhu billah, po kërkoj mbrojtje nga Allahu. Do thotë, un jam rrezik dhe miku jam është Allahu. Dhe pres ndihmën e tij. Mi po nëse ne
Vazhdimisht kemi prish këtë mici me Allahun xhallahu ala dhe vazhdimisht kemi treguar se në situata të caktuara nuk kemi rreshtuar në radhët atyre që janë rreth tek Allahu xhallahu ala, atëherë kërkimi i kësaj mbrojtje dhe micia në këtë rast do të jetë shumë i zbet dhe i dobët. Për shembull, sikurse ti e ke një shoqëri, apo dhe ata kërkojnë për ti një shërbim, thosh nuk kam kohë. Pastaj kërkojnë për ti një punë, thosh nuk mundem. Pastaj kërkojnë për ti të marrësh pjesë me ta ndarë, nuk mundesh. Shpesh herë refuzon. Madje ndodh që ata ty gjenë të jesh në taborin e atyre që nuk janë miqësi me këtë palë që ti po e konsideron mik. Dhe një ditë për ditëve jenë situatë kritike, apo dhe telefonon thosh, në bazë të miqësisë që e kemi dhe i arrinë së hershme dhe shoqërisë, unë pres nga ju që ju të më gjeni këtë bërsh. Ato thonë, ku është kemi ci? Apo nga se, ti e ke shkelu diri më tani. Prandaj, a jemi ne të ati nivelli që mundemi lirëshëm, të themi Allah xhallahu ala, se ne jemi në mici, nga se ne jemi rreshtuar atje ku duhet. Unë duhet të amaluq një shambull në këtë drejtim, që duhet të jetë interesant për neve dhe duhet që të angazhohemi në këtë drejtim për ta përmirësuar, edhe pse ka shumë ato që mbeten për të përmirësuar në këtë rrafsh. Për shembull, Allahu xhallahu xhelaluhu i nderuar në surën Al-Hujurat përmend një rregull që me të vërtetë ka thyer të gjitha rregullat e botës që njerëzit sot ndërtojnë mbi të miqësit. Nuk e vendosën një rregull të ri për muslimanët. Allahu xhallahu xhelaluhu thot: "Inna akramakum 'inda Allahi atqakum." Më i ndershmi, më i mirin nga ju është ai që është më i devotshëm. A funksionon miqësia jo ndërmjet neve në hijen e devotshmërisë? Do thotë, ai që është më i devotshëm mbetet më i miri. Ai që është më i devotshëm mbetet ai që ndëgjohet. Ai që është më i devotshëm mbetet ai që përkrahet. Dhe për atë që ka devotshmëri merr nga miqësia dhe përkrahet jone. Për atë që ka mëkate zbehet përkrahet ndaj tij. A funksionojmë në raport me njëtërin kështut, apo edhe ne kemi klane ndër mjetë vete, apo që në qofë se jemi, gaban, dështan, bën mëkate, me gjithat në beti ofër me jemi, a i tjetë që nuk është i mahalës time, ose nuk është i rrugës time, nuk është i gjamis time, a i mbetet largë dhe pësë është në kur me devshmërisë. A komunikujmë në kështu me zvete, apo ma të parën? Më nëjë se përgjigja është e qartë. Andaj, endet dhe tëtë nuk kemi të gatshëm që me plët bindi dhe fuqit themi e udhu billa. Nga se nuk kemi pozicionuar në karavanat e ku duhet. Që ne do thotë të dim se kush duhet të miqësohet, kush është miku jon, kush do qoftaj. Por ne nga një dim që për shembull, për një mendim që ndryshe dikush më nën pinëve, edhe pse ky mendim është mbrenda kornizave të sepranuarës fetare, apo të jetë shumë larg pinëve, se sot një vëllai jone që nat pikë është sikurse na, por përgojon shpif, nuk është devotshëm kështu më radh. Ky debalans apo ky kaos i shkaktuar në raporte nuk na bën në situatë të favorshme që me bindje themi audhu billah. Pra ne kur themi audhu billah, ne duhet që para kësaj të regulojmë këtë qështje, të miqësisë të ndërtjet me zvete. Pra ndaj, sa herë në shoqinë e ashabëve, dhe të nëruar, në kohën e pejgamberit sa, ka pas tendenca që të shkaktohet kaos në këtë drejtim, ka intervenuar në mënyrën më rigoroze pejgamberit sa sallam aftë. Ma ndje edhe kur është bërë fjallë për diqka që nuk është e nivele shumë serios. Për shambull, kanë qenë me disë duke najtë ndaj muhajgjet edhe nësarët dhe kanë do një mos pajtim njërzor shumë normal mes dy palve, nësarëve dhe muhajgjerve. Dhe në rast saktuar, njërin nga nësarët, nga banorët e Medinës, e kanë di vitën të rezikuar se po humë këtë debatë. Dhe është ngritë këmë ka unë jalele nësarë, o nësarë, po ju në kuptim të mitësis fetare dhe vlazris, po në kuptim të ignorancët të klaneve dhe grupeve, apo të vendeve, o nësarë, edhpse nësarë është termë fetar, Allahu Gjellewala i ka lavdrua në Kuran, por është keqëpërdur kësaj radhe, është keqëpërdur kësaj radhe, kanë o nësarë, dhe pa dyshim kur kanë dëgjuar pale të tërë, se po kërkuat ndim nga nësarët, edhe aj ka rëshit në këtë, gabim dhe ka thënë, jale lë muhajgjirin, ku jeni jo muhajgjira? Ju tash jeni muhajgjirin, ju ku jeni? Dhe për në moment saktuar është elektrizu situata, apo? Tash më mitësia që Allah i ka lidh në emër të muhajgjirve dhe nësarve, kështu Allah i ka lidh, po keq përdorat. Dhe e kanë thirë pejgamberin s.a.s. ka intervenu me shpejtësitë madhë duke thënë, e dea wal jahilije wa ana bejna adhurikum, a ende thirit të ignorancës
Shiko, e muhajgjirë dhe nësarë nuk është ignorancë. Shprejt muhajgjirin dhe nësarë, ju në shprejt e islamën nuk është shprejt e ignorancë të kaluar. Arab nuk kanë di që ka është nësarë, asë ka muhajgjir. Këtu në tirë me islamën. Mirë, pa dhe pse në tirë me islamën. Në momentin kur janë keqë përdorë për të vendosër kufi mes muslimanëve, apo pa drejtësisht, dhe për të ndonë tabore pa drejtësisht, i ka emërtuar i dërguar i sasëllëm thirët e ignorancës. Për këto duhet të thehen, nuk duhet këtë pengesa mes neve artificiale, të paqëndrueshme. Duhet të lidhim mes vetë, të t'i kalojmë mos pajtimet dhe të lidhim në emër të devotshmërisë. Ai që gabon duhet të qortohet pavarësisht cilë grupi ta kanë. Dhe ai që e ka mirë dhe është i devotshëm duhet të lavdërohet pavarësisht cilë grupi ta kanë. Këtë kërkon miqësia në emër të Allahut Azza wa Jall. Prandaj kur themi e'udhu billah, ne konfirmojmë se ja o Zot, ne jemi rreshtuar në taburin e miqve tu. Kjo është deklarativisht, por praktikisht si qëndrojmë ne, për aq sa konflikt mes aspektit praktik dhe atij deklarativ, për aq është e zbehtë edhe kërkesa e ndihmës nga Allahu Azza wa Jall. Për kjo është shumë e rëndësishme, gjithmonë ta kujtojmë ku ne themi e'udhu billah. Unë e cika vetë një shembull, pse ka të shumt që e ilustrojnë këtë pikë që ne cika. E dyta, në momentin kur ne e dim se kush janë miqtë tanë, apo vazhdohet me tutje minë e shejtani rrajim, apo duhet edhe pala e tjetër tjetër qartë, jo vetëm të dim miqt, të dim edhe të mirën, por të dim edhe kanë e kemi armik, të dim edhe të keqen, nga se në qëfë se nuk vendosim kufi, apo ka mundësi të napërzijet në integritetin tonë, dikush i huaj, të napërzijet, të nëndyt, pra një musliman e ka obligim të një të mirën, të një të mirën, të vlerësën të mirën, të vlerësën të mirën, por gjithashtu edhe të një të keqen. Andaj ka thonë Omeri radiallahu ta'ala anhu, apo ka thonë Omeri radiallahu ta'ala anhu se, do t'i bëjnë dëmë kësoj feja atërë, kënë këtë din futë njerës që nuk e njojnë të keqen. Kjo nuk do të të me shku më bëjë eksperta me mësu të keqen, jo, por të adishë se qëfar të bëndë dëmë ty, apëtën. Nuk është kushtimisht e kërkuar që ta njërë gjithë të keqen botë. Nuk e dimna. Për shembull, unë ta shpyes këtu, a dini çka është fetishizmi? Nuk dini. Ju keni më bëu dëmtim Islamin apo? Nuk kushtohet me ditë kët. Mi po nëse them, a dini çka është zilia? Nëse nuk e dini, e dëmtoni Islamin apo? Pse? Se na kena problem me zili. Andaj çdo të keqë që ne kemi problem me të, duhet ta njohim, që truhemi pe saj. Dhe të vendosim kufi mes nive me saj dhe mes atyre që e promovojnë kët antivlerë, që mos ta dëmtojnë neve apo. Prandaj, sa për shembull, sa kanë gasmund të zemrës, të këqia që janë armik i joni, por që musliman nuk din për tyne ma dias emrat e tyne, mos tësën për dëshme tepër. Për shambull, si kurse ceka, zilia, ose lakmia, ose vetpëlqimi, këtë smunje shkatruse, nëso për shambull në edhim shumë mirë, apo një virus, për shambull që përhapët a një hënë, ose qëfare do, apo ose e i cëtë zë kështu më radhë, informohet e tërë populata madje dhe ganjen detale për këtë virus, si mund të vije, apo cilat në simptomet, si shfaqet, pasojat e saj, qëfar mund të merë, ku du të lejmërohet, gjitha këtu në informohet për një smundje e cila mund të nagodet, po mund mës të godet, apo? Ose edhe në qësë nagodet, mund tjetë me pasoja fatale, vdekje prusje, por mund të mës tjetë me pasoja fatale, apo? A jem të informuar për virusin hased, zili, a jem të informuar për virusin lakmin dhe kësaj bote, a jem të informuar për virusin vetë pëlqim, për virusin syfaci, këtë virusa që në qovë se të godasin, të shkatrojnë, kanë pasoja fatale, prishin, a nësikur se kanë thënë plënë nga dietarët e hershëm se nuk di më katë që rënën veprimtarinë e një besimtarit sikur se uqbi, sikur se vetë pëlqimi apëtën. Andaj këtu e në armi që tanë, duhet i njojmë, nga se kanë të bëjmë neve, ose ata armi që e rezikujnë të armën tonë, nga fmi tanë, të dimë se, qka i bëndë dëmë fmive, qka u prezentohet atyre që është e dëmshme, e që një duhet të amësim atyre, për të deklaruar publikisht dhe pëtërisht, se kjo është armi ku jemë. Ibrahimi a.s. dhe zëndëruar, doli para publikit ti dhe publikisht e shpalli, tha unë distancohem publikisht nga tëra e që adhuron ju pas Allahut Azza wa Jall. Nuk bëni lajkan këtë drejtim. Duhet të dinë kufit. Po, çështja e bashkëpunimit nga njëra, çështja e interesave, këto janë çështje tjera, s'po flas këtu punë. Mirë, po duhet të dihet publikisht se ne për shembull nuk kemi të pajtimit me këtë që na dëmton.
çka do qofte e prej veseve të këshia, apo njerëzve që janë të këshia. Nëse këtë e kërkan, thash, plësimi kësaj lutje minë e shejtanë rëgjim. Besim tërë duhet të din se kush e dëmëtën. Për shambull, sot ne, në këtë, nështë ta, unë e përvejtën time, në mas të madhe e më duke e përmen, nështë ta dhe, për ata që më kanë dëgju shpesh, e kom të pru, por me dërdet për mua shumë qetësuese. Apo, kur disa musliman nuk e kanë qartë këtë qështje të vendosë kufive, apo, për shambull, dhe e te kalojnë nga njëre në disa rrafshe që për ta nuk duket serioz, por fetarisht e ka një do të caktuar të sërësitit. Qështja e futbolit, për shambull, apo, sa pe muslimanve praktikisht, apo, ndin dashuri dhe përjeton kënaqësit posaçme kur ekipi ti favorizuar, i cili i tëri është nga ata që e ofendojnë Allahun xhelleu ala duke i përshuar djalë, për shembull, apo gjithta dhe ndini kënaqësi të mbrëmshme, të cilën ndoshta nuk e ndin kur del namazin e tij. Kjo është shqetësuese. Njëri dietar për shkak të një gjendje të tifozëve të flakë të musliman fatkeqësisht që kishte pa duke ata duke shikuar një lojë futbolli. Wallahi ai dietari thot, shikoja fytyra të magjepsura me atë që ka shohin, apo të hutuara nga pamja që kanë para vete. Thot dhe thirën, o zot, në të kuptim, mundësaj me dhe në gullë. Thash, subhanallah, këta njerëz me këtë përkushtim, nga Allah me lypë gjenetën do të ujepte. Andaj nga njerëz, në dua tona, nuk kemi të përkushtuar, nuk kemi të përqendruar. Ndodhë që dikush për neve me shiku me aqë përkushtim, lojen që ndodhë që shumë levizje anash me ndodhë nuk i vrenë fare bile. Ndërsa namaz kur është një atje lërë me dhënë, mos të vetë se më pengut namaz aftën. Ndë kjo është për shkak se s'kena përcaktuna, apo kufit si kur se duhet. Nga se fatkeqësisht e ata që në esencë përbëjnë të dëmshmën, nga njëre, po din të bëjnë burimi knacis tonë, si kur që duhet tjetë nështë përmendja Allah xhelleu ala ose ndonjë adhurim i caktuar. Ande këtu kufit duhet t'jen të ndarë dhe duhet t'jen të qartë për çdo musliman në qoftë se dëshiron në mënyrë efikase të funksionoj thënia e tij e'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Me po çish ka mundësi sikurse thotë dietar apo për musliman që gjuajnë shejtanin e xhemrat, apo e gjuajnë me ngandën nga mllëfi duke menduar se aty është shejtani, e gjuajnë me kputë ose e gjuajnë me ndonjë mjet ku e diun e çfarë nga drasa ose çfarë do qoftë. Atë mos u mlefosni në një guri që atje nuk ka shejtani. Në qovë se jeni të mlefosën, këtu e mlefi. Kësaj do shejtani. Në vetën tona, që gjithë dhe ditë pëndika në mas të madhe në raportet mes neve, në adhurimin tonë e kështë më ratë. Andaj, besimtar, duhet të dinë. Allahu Gjelle Vala ka thonë, inë në shejtane, lekum aduhun, fe te khidhuhu aduha. Kjo shumë rëndësirë me ta kuptojmë. Allahu Gjelle Vala thotë, me të vërtit, shejtani është armiku juaj. Kjo është një e vërtet që na tashmë e dim, apo se shejtani është armiku jon. Allahu nuk është mjaftuar vetëm me kaq që ta dini se keni armik, por ka thënë fe tehidhuhu adua, andaj trajtojeni sikur se armik, sillni me to sikur se me armikun. Mirë, po unë ka të them e kam këtë armik, ndërsa ai është burim i inspirimit tim, atun e ndëgjaj, ai më thot hakmeru, ktheja fjalën se bësh i dopt, dhe unë ndëgjaj atë. Çfarë kuptimi ka deklarimi atë se ky është armiku? S'ka kuptim fare. Andaj fëtëhidhuhu adua, e keni armik, silë në prasë të kurse më armikun e juaj. Qërë silës të minë armik? Me në luftë pak kompromis, si kurse e kam pyjtë Hasan al-Basriun, rahimullah, e kam pyjtë Hasan al-Basriun, Allah e më shurovët, i kanë thënë, e jena mu shëjtan, a flenë shëjtan në herë, në kua e ka që në atër, ka thonë, me konë që flenë disa qasë e këshme qëtë rahat, atër i bën kaimi, rahimullah, kërë e komentën këtë, thëtë, qëfar nën kupton kjo? Nën kupton kjo në rregull të rëndësishëm të artë, se në qovë se ti nuk bësh ushtar aktiv në luftë kundër shejtanin, do të bësh viktim pasive e ti apëtën. Shumë e qartë kjo. Ti gjithë se si do t'jesh në kontakt me te, por ose do t'jesh ushtar aktiv në luftën e cytjeve të ti, në luftën ndajti, ose do t'jesh viktim pasive që pret goditjet dhe pret rasin kundër të rënëvosh apëtën. Nuk ka tretën, nuk ka shikus të, nuk ka jam lodh nga viktima, a bënd t'kalej pak në publik dhe t'shikaj këtë loj, s'ka kështu. Nuk ka, në këtë betej nuk ka shikues.
apo nuk kanë ndërmjetësues, ndasë Allahu ka bërë ligj luftën mes të mirë dhe të keqes. Andaj, ose të të bësh, apo ushtar aktiv në këtë luftë, duke njoftu rregullat, duke njoftu armikun, duke ditë si lufton dhe duke qenë gjithmonë aktiv në këtë luftë, ose të të bësh viktimë pasive, sikur se fatkeqësisht janë shëndruar plot nga muslimanët. Andaj kjo është pikë e rëndësishme që na jap ta kuptojmë drejt fjala e Allahut, "E'udhu billahi minash-shaytanir rajim." E treta që duhet ta kuptojmë këtu vëzhdëruar është se edhe përcaktimi i miqësisë dhe armiqësisë, gjitha këto që na dinë na duan, nuk mund të bëhem si në bazë të fuqisë tonë. Absolutisht. Andaj besimtari kot "E'udhu billahi minash-shaytanir rajim", po e bën këtë konfirmim të miqësisë, e bën këtë konfirmim të armiqësisë që çeka. Mirë, po gjithmonë me bindje se vetëm e përkrahin e Allahut mund t'ja del. Asësi i vetmuar jo. Andaj, nuk logarit në aftësit e ti, nuk logarit në menqurin e ti, nuk logarit në fuqin e ti, nuk logarit në pasurin e ti, nuk logarit në veprët e ti, logarit vetëm në Allahun Gjellahu Ala. Rab i varfër për Allahun Gjellahu Gjellahu Ala. Gjithmon, gjithë në gadhim që e ka, thot, kjo është për i Zotit. Apë. Po mos është e Zotit, e pa mundshme është ta të kalujmë. Apë. është e pa mundshme, nuk mundesh. Andaj kërkohet për neve që sërë thimi "E'udhu billahi minash-shaytanir rajim", të thehen në masë të madhe shkëmbin të mdhej që janë formuar nga vetpëlqimi. Apo nga vetpëlqimi. Dikush thot, po vetpëlqimi është diçka shumë e keqë, nuk besoj që ne e kemi. Vetpëlqimi dhe ndëruar manifestohet forma ndryshme. A do me ta kazu një formë caktuar të vetpëlqimi që mund tjetë për një shmëri? A? Për shambull, në momentin kur Allahu Xhallahu Ala ta mundësën me punë të mira. Në gjami, nuk bën haram, nuk bën kështu, këtë të shku mirë, në regull me ibadete, apo madhurime. Dhe për një ndodhë një sprovë, apo, dhe aktivizohet nga mrenë në ndjenë që nuk e meritohë unë këtë, nuk e thu këtë, po është përshpërit e mrenë, unë e meritohë pak më mirë, unë meritohë pak më nëryshe, apo, kjo është vetpëlqim. Nga se po mos të ishte i vetpëlqyer, apo, nuk do të mendoj se meritohë më mirë, apo. Po të ishte i bidun më kate, ne imi të bindë se meritohë shumë më keq. Nga se Allah Gjellahu Ala thot, "Wa ma asabekum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Çdo fatkeqësi që juve ju godet është si pasojë kujt? Mëkateve të juaja, e për shumë të tjerë Allah ju fal. Do të çka lypni ju, pak është duke ju gjet. Andaj e kanë takuar disa nxënës Muhammed ibn Munkadir rahimahullah, ka qenë dietar i madh dhe i ka pas një plag, një varr i ka dalë në dorë, më dhënë shumë shqetësuese, ka pengu. Dhe i kanë thënë, hoqë, për në dhimë se shumë, subhanallah, që sa të të ki këtë e kështu më radhë, në të kuptim të shqecimit dhe të ngushlimit. Ka thënë, heshtëni, ka mujtë të jetë këtu në gjuhë, qëfar kësha bëja të herë, apëtën? Ka mujtë të jetë këtu, qëfar do të bëja të herë? Ka mujtë të jetë këtu, qëfar do të bëja? Andaj besimtarë të më shikonë se ka mujtë të jetë këtu. Gjithë mund për shemë të mas në tërmeti, qëfar bën shteti? Gjera parë që bëjnë shikojnë pasujat. Në njerëz dhe dëmet materiale. Bëhet një evidentimi, pasaj shikohet të intervenohet. Se pa di që ka kemi dëm, nuk di ma qëfar të bëjmë. Andaj, këndon një termet i sprovave, apo, shikohet ku të ka godit. Mas pari bërje këtë. Në qëfë të ka godit në aspektin fizik, material, është e letë. Në qëfë se ka shpëtu feja, alhamdulillah. Se ka mujtë në termet më godit feja, diku, namazi, dhikri. Kështë me qenë shumë problemi madhafta. Nga se edhe jam më të marë ty, do të ishte e drejtë Allahu Xhelalu Ala, nga sa askët nuk e meritojmë. Ne sot nuk jemi në xhami, pse jemi sot për shembull ky grup këtu që në xhami, këta janë njerëzit, pse janë këta këtu në xhami, këta e kanë për shembull temë, e kanë njëmërues të përbashkët. Janë të gjithë me 1 milion euro të lartë. A jeni kështu? Si jeni kështu? Do të nuk qenë ka pasuria ajo që ju kam lidhë këtu. Po gjithashtu themi se këtu gjithë janë emëruesi i përbashkët i gjithë këtyre në xhami që kanë ardhur është se të gjithë janë doktor shkencë. Është kështu? Nuk është kështu. Kemë njerëz që nuk kanë këtë. Kësi do të shkollat e kryer. Atërë shumë, dalimë mdoja, këj ka ardhë, posa ta gjim një mërus për bashkët, gjemat liu tjetër në adështon këtë, nuk qenë ka kjo atërë. Dhe ka të lodhësh, për me gjithë pëse të ka pru Allah në gjami, është fadlullah ju ti hi me njësha. Begati Allah që jepë kujdon. Andaj këtë bënd të ndishtë i në varën për ti, a, i përullin për ati. Gjithë më duke ndirë mangësin që e kinë këtë drejtim. Andaj thot Ibn Qayyim rahimullah, se njeriu e rrugë gafleti, huti, habitet njeriu. Habitet. A din cilë është shërimi i habis, se habia e ka një lloj droge me vete. Kur të godet njeri unë, fillon me shtin gjumë. Kështë është hutia, gafleti, kështë e ka? Apo, gafleti e ka një dosë saktuar të drogës.
Kur e godet njeriu ndal nga dalësha, në qoftë nuk këndillet, pa që shkon të flet, të pushu. Kjo gjumi i tij është i rrezikshëm, sikurse gjumi i atij që është duke u ngrir. A ke pa duke u ngrir nëse flan, kjo nuk kupton vdekjen e tij. Edhe ai nga flet, nëse e zë vdekja, nëse e zë gjumi nga fleti, vdes zemra e tij. Me çka ngritet, cila është ai elektroshoku, ha, që thotë më kaimi që ngris, çojmë pe gjumit, nga cila është? Thotë më kaimi rahimullah, ai të tës kanë pas elektroshok, po na po e pa bojmë pak më moderne fjalë ibn Kaimit rahimullah, po thotë duhet ta kemi në dorë këtë aparat me dy mbajtse. Njëri duhet të jetë begatia e Allahut, e tjetri mëkatet tona aftën. Por duhet me prek njëjtën ku. Në çështë njëri në prek me begatitë e Allahut azhël, përpara e ka vetë pëlqimin aftën. Begati që Allah po më jep aftën. Nëse e prek përpara me mëkate, apo zhgënjet, thotë mua Allahu s'ma fal, kam bërë shumë mëkate. Edhe këtu nuk i bën dobi. Do të më godit njëjtën ku, me begati dhe mëkate. Kur të godet ngrit nga gjumi aftën. Atë Allah po më begaton, kam mëkate, duhet të vazhdoj, nuk kam kohë për më flet aftë. Andaj e ndin kët në konkurt a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shikoj vëllai nderuar, shembuj të shumë të ndryshëm. A dini për shembull në raport me shejtanin, sa herë të rrezikuar që nuk e kuptojmë në fare. Ti kit bësh me një armik vëllai nderuar që nuk e sheh. Për shembull, a ka mundësi për shembull armik jot, e keni armik, armik i përmetum. Dhe ai ka mundësi që të lyhet me një plorë, sikur se na ka mësuar me filmat vizitimor, ha, se mulli me një plorë caktuar dhe ai zhduket. Dhe pastaj e përdor këtë përparësi që e ka për t'i bërë dëm armiku ti. T'ja merr çka ka, të godet, ai nuk e sheh. Për mëna për shembull, shejtani të ketë këtë mundësi atë. Apo ti duke qenë namaz vjen godet mbrapa atë. Të shtyn. Në pas këtë mundësi atë. Si do të ishte jeta jonë atë? Ti duke dashur më hungër buk, ta tërheq pjatën, ta rrezon portat. Armik, a këtë punë e ka me shqetsu, ti e me rogën, a ishtë të ndurën gjepë, ti nëzirë, a mush, ti se shë, nuk është kuleta, ti hanin që duket, nuk mush me jetu, jo, shëjtonin që nuk më duket, si të zhjetë e jo në përën, e shumë të tjera, sa herë të ndrej, kështë me nga godit, sa herë të ndrej me nga marë, Allahu gjëllës në brapës, ti nuk e din, si kurse, sa virusi qarkullon këtu, sa bakterin e kemi këtu, mikrobe, sa kanë këtë hapsir, shumëta, njëra me të godit në vend ku nuk duhet në bytë, qarkullon rrëthe, dhe Allah nuk i aplej me hitë lërgohet, aftë. Ti nuk e shë, sa është begati Allah në të e madhë, aftë. Për shumë këtë begati, do të bindemi kur, ditë në gjykimit, aftë. Atë Allah gjellë, shiko se artu ka afru, si në të veta që, shiko, nga këtë karë, shiko e kom lërgu, aftë. E kom lërgu, të kom brojt. Njënë nga ato me të godit, kërse me qenë tash fatale për ty, aftë. Andaj, kur thot, a u dhe billahi min e shetan rajim, subhanallah, nuk ke armë, me çka më godit, mund të kesh armatimin e botës, a mund me myt shejtanin? Nuk mund është aftë. Të ka thënë Allah xhallahu ala, lej këtë armë, thuj a'udhu billah. Andaj sikur se ka thënë një dietar një ditë me ka qenë me nxënës duke bisedu dhe ka thënë por të jashtë praktikisht se si një musliman mund të ruhet nga shejtani. Ka thënë nëse jeni duke kaluar në një rrugë apo dhe një bari është duke ruajtur një kope delesh. Dhe pa dyshim se bariu ku ruan dele ka edhe qent me veti, që ruin baktin, mbrojnë nga ujqit e kështë mërat. Dhe ata qent shumë të rrezikshëm. Kur do që të nëton me kalua për baktis, sulmojnë. Dhe si do të kalani që nga, duhet me kalu nga rrugë, nësa qent pengojnë. Dhe fillojnë në zonës me imaginu, lej, zidhesh, bëjmë këtë, tha kursen e vetë në juaj. Është një zidhje shumë e thjeshtë dhe ideale. I thuni, apo qëbanit, mbaj qëtë sa të kalojmë, dhe është shumë e ditë. Thë të shumë të shejtani, Allahu Gjellahu Ala e ka në dorë atë. Thuj zotit shejtani, thuj mbaj sa të kalojmë këtë dunia të qitë, dhe të nuk shetësën, ama thuj sigurisht, se kene ujë për te. Ama ti thua që bajnë mbaj, ose mëse mbaj se kalojnë e në shumë se thushtët nuk e mbanë e pastaj. Jë thuj me bide se në shumë se ti nuk e mbanë une, jëmë rëzik aftën. Andaj, kur thimi e udhë billahi minë shejtani rajim, apo, duhet të kryuat në zemën të një lej varfrije, dorëzimi për Allah xhallahu ala, që thën vetë pëlqimin, që thën sifatsin, na bën të varen për Allah xhallahu ala, që të njohim dhe të na shfaqet ato momente begatitë shumë që i gëzojmë nga Allah xhallahu ala, e që për shumë nga ato nuk kemi falëndrim të mjaftueshëm për ta falëndruar Allah xhallahu ala. Dhe ajo që dua të them për si pikë e fundit e katërta është dhe mendoj që kjo është ndoshta pej më interesante edhe pse edhe ato janë të rëndësishme të para që i përmendam.
Të thuhet audhu billahi minash shaitanir rajim kur hyn njërin në banjo, për shembull. Është normale sa ti u zhvan ku ka shejtan apo. Të thuhet për shembull njeriu të kalon pranë një vendi ku bën mëkate, do thotë audhu billahi minash shaitanir rajim, është normal, pse ka mëkate, ka gjuna, këtu ka shejtana shumë, o Zot më mbroj. Mi po të thotë njeriu kulzon Kur'an audhu billahi minash shaitanir rajim. Kur'an po lexojun, s'jam këtu pse çkam vënë këtu? E tash këtu pse audhu billahi minash shaitanir rajim? Kur'an po lexoj. Shikoj çfarë ka thënë dietator. Kanë thënë, këtu është mëse e nevojshme, thënë, audhu billahi minash shaitanir rajim. Këtu është mëse e nevojshme, për çfarë arsye? Nga se, shejtani fillimisht tenton me të pengu, nga leximi dhe nga kuptimi. Apo, kur ti e kalon fazën e parë, të leximit, apo, atër ai tenton spaku me ta humë mundësinë e kuptimit, sikur se u ka humë shumë për njerëzve, thënë. Pandaj këtu na thot Allah xhallahu ala me këtë fjalë se mos mendo se çdo kush që lexon Kur'an e ka kuptuar. Mos lexo se çdo kush që flet me Kur'an din me argumentu me të. Mos mendo se çdo kush që flet në emër të pejgamberit sa më është në hak, ka se nuk është qëllimi përcjellja, po është për qëllim kuptimi asaj që e përcjell. A është duke përcjell me kuptimin e duhur? A nuk kanë argumentuar xhavarexhet me ajete kuranore? Po vallahi. Po. A nuk kanë argumentuar të tjerë me plot. Andaj, e kam pyet Imam Ahmedi Rahimullah për njërin nga djetarët asë kohë, i cili gjatë ligjërimit të ti vazhdimisht, dhe thot, ka ditë për lotet, ka ditë për dur fjallë që me të vërtet ndikujnë shpirt në njerëzve, mirë po, ju të përcillra me kuptimin e të parve tonë nga sahabët atëton. Edhe aty nuk ka bu përshtypje se pëndikohemi, përna bëm përshtypje, dëveçmëria për rritet, apo, mi për nuk e kam kuptuar se rruga është e gabuar. Atëre, e kam pyet Imam Ahmedi Rahimullah për këtë një dhe i ka thonë, mirë, kur keni takim me te, më thyrni, në dëgjoj çfarë po thotë. Dhe, njeri u që ka pas radhën të thret këtë hoqë në shtëpinë e ti, e ka pas edhe një katë, një dhomë katë në dytë. Edhe Imam Ahmedi është në gjitë në katë në dytë për në dëgjuar çfarë po predikon kë njëri në katën e parë. Kur ka përfundu ligjërimi, ka shku rrje dhe ndaj si duhet, atëherë i ka përcjellë mysafirt dhe është ngjitur në katën e dytë. Për të marrë tash opinionin e Imam Ahmedit, ka thënë, ja Imam, kur e ka pa Imam Ahmedit, po i rrëdhën lot nga legjërimet e njerëzve atë. Do keni mund për ti të thaa, alhamdulillah, qen ka mirë se këtu mos i po çon edhe imami apo qen ka mirë. I rrëdhën lot Imam Ahmedit nga ato fjalë dhe tha, mos prezanton më të kaj atë. Ka thënë, nuk është çështja me lot. E asë nuk është që është të disa njërë, përshemë marim përshemë se kjo njërë është në hak, pëse? Se është i rapt, fletë kundër qeverisë, fletë kundër kësaj, këja kjo është në hak. Të tërë kështë të kjo është në hak, pëse është në hak? Se ka qenë dyre në burë, është në hak, apëtan. Nuk përcaktu të haku me këtë punë. Nuk përcaktu të haku me bërtima, ose me trimni, ose me refuzime, me... Jojo, haku e ka një ngjyrim të caktum, apo? I cili nuk varet nga gjitha këto rrethana, apëtan. Prandaj, audhu billahi min e shejtan rajim, nga se ka mundësi, edhe Kur'an me lezu edhe me deviju. Po, nga se lezimi është diçka tjetër dhe kuptimi është diçka tjetër. Andaj Allah xhallahu ka përmend, dhe kjo është lloj konsenzusi mes dietarëve, se Kur'anin, kush e lezon, mund të këndelet dhe zgjohet me lezimin e ti, por mund të përjeton edhe verbrim pe ti. Qysh nga Kur'ani? Po, në qofë se i qaset, qaset e gabuar. Qa njerës për shambull, si i qasën Kuranit, ata e ka një bindje të kryuar para prakesh për një punë caktume. A i besën kështu, apo, por tash i vynë legitimiteti, dhe lezën Kuranin për të legitimuar bindje ti, jo për të përmirësuar. Apo, dhe a jetë në parë që e gjonë, që i përngjonë, dhe që argumentë së në ka mirë, këta i verbënën Kuranin, nga se këta e kanë vendosu Kuranin në në bindje të tynë, apëtën. Fillimisht janë bindur, fillimisht besojnë, pas taj, si kurse të zonjet, për shambull, po, e kanë një bindje caktuar, dhe tash e kërkon hoxhën i cili ja verifikon. Dhe kur e gjen, thotë kam di se këtë duhet pyetur, se ky është më i hapur, ky është jo për e ka për shkak se ja ka pëlqyer na që ai ka pritja për gjigjaftë. Ne duhet të dorëzohemi para Kuranit, apo? Dhe mos të paragjykojmë për asgjë, as e mira as e keqe. Ti jemi të zhveshur tërësisht para ti. Dhe ai të fillon të na ndërton. Ai të fillon të na përmirëson. Nëse metoda e elusionit është argumentojmë, pastaj besojmë. Njerë i qizmë argumentet për para, i mbledhëm të gjitha, dhe ati ku na shpinë argumentet, ati është besim jonë.
E jo që paraprakisht besojmë, e pastaj në mënyrë selektive të përzjedhëm argumentet që i përshtaten, apo besimit tona. Kështu ka plot që bëjnë, apo, fatkecisht, të natyreve dhe profileve të ndryshme. Andaj për këta, e u dhe billahi minë shetrajim nuk e ka luetur efikasit në vetë, nga se nuk i ka ruetur nga devimi i shetanit. Nga se shetanit din të ketë intervenim dhe ndërhyrje mes ledzimit dhe kuptimit. Dhe kjo është me rrezikshmja. Kur njeriu devijohet me Kur'an. Andaj, thash Havarijët, në debat me Ibn Abbasin, kanë sill ajete kuranore, për ta bindur Ibn Abbasin se kanë mirë, por kanë qenë grupi më i devijuar. E të tjerët me radhë, edhe sa për shembull, ata që mundon njerëz më opshtjell fen, mundon njerëzve që t'u japin gjyrim caktuar fetar, edhe ata mundohen me Kur'an, padyshim se dinë se kjo është baza e pakontestueshme e muslimanëve. Por mundohen me këso përzgjedhje, këso çështje selektive, të zhveshur nga kuptimi i të parëve tonë, e kështu me radhë të devijojnë njerëz përmes Kur'anit dhe me Kur'an. Andaj, si kurse ka thonë Omeri radiallahu ta'ala anhu, me një rast, ka thonë, është qudit, ka thonë, kefe të këtëli fuhadil umme, qyrë ndodhë kjo me të mu përqa, ka thonë, Rabbu Hawahit, një zët e ka, Kitabu Hawahit, një liber e ka, një pegamber e ka, s'ka ditë Omeri qyrë ndodhë të mu përqa, a ka ndëgju se i dërguar i sasëm ka paralemru për përqarje. Dhe është taku me njëri që, po, ka qenë i thirë me i donë përgjigje, me Ibn Abbasin, radiallahu, dhe ka pyt, kanë, ti, djetari i këti umetit, ka levdu pejgamberin së sërëm, të regam qysh, apo, dhe mon, përqan, si ka e prijet shkurt Ibn Abbasin, po du me e shqipëru përgjigjën e ti, ju me e përkëthy, apëtën, për ta kuptu na ma drejt. Ibn Abbasin ka dosh me donë i umetit, radiallahu, anu përqan e tëre, kur e lexojnë Kur'anin së bashku e pastaj e kuptojnë së ndarë. Apo në Kur'an po e lexojmë, por pastaj kur vjen puna me kuptu, gjithkush e kupton veti. Unë e kuptoj kështu, më mërmendja kështu, unë e them kështu. Kjo është një dëshmi praktike e drejtpërdrejt e mos efikasitetit të kësaj fjale e'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Andaj na duhet që kur themi e'udhu billahi minash-shaytanir rajim, para leximit të Kur'anit, ta kemi parasysh edhe dëbimin e tij që mos ta pengon në fazën e lezimit, por edhe më tepër dëbimin e ti kurimin e fazën e kuptimit. Asa vijet, thot, ngoja këtë, ose ngoja atë, gjyshtë të një në kongë shtot, këta e në kongë, gjitha këtu mënut ajme i mobilizu për deviju të nga kuptimit dhe i fjore sa lojë e legjeralu. Dhe edhe kjo është kjo një kuptim i rëndësishëm që duhet ta kemi parasysh, që të ketë fuqi reale, thënia e fjales, e'udhu billahi minash shejtanir rajim, që me të vërtet na rregullohet miqësia, e të na rregullohet armiqësia, e të na rregullohet varësia dhe varfëria për Allahun xhallahu ala, dhe të na rregullohet gjithashtu edhe kuptimi i vetë feston të gjitha këto përmes thënies e'udhu billahi minash shejtanir rajim. E shumë të tjera nga ato kuptime që i përmban vetë kjo thënie, por koha është më e ngushtë se çka kemi mundësi të përmend të gjitha. Por ajo që dua të përmbyll vetë ndëruar është moja që e kanë fillim. Shiko, do thot një shembull konkret përmes një këshille të përgjithshme, apo veç me një thënie e'udhu billahi minash-shaytanir rajim, sa kanë nënshkruar për gjitha këto kuptime para Allahut se jeti kështu, e sa herë pasaj kemi thënë. Andaj sa herë Allah na ka mëshiruar. E përmendet tash konfirmimin që vije kur thua alhamdulillahi rabbil alamin, e kur thua arrahmanir rahim, e maliki yawmiddin, sa marrveshje të vazhdon bën me Allahun xhallahu ala. Andaj kujdesu, interesohu për kuptimin e këtyre marrveshjeve, për meditimin e këtyre ajeteve, së paku të atyre që ti komunikon me Zotin tënd, që dish çka po kërkon prej ti, çfarë të duhet, çfarë ke pranuar, pjesë e cilës marrveshje e bër, që ti jesh pastaj në vedije se përball çfarë përgjësie ti gjendesh. Elusim Allahu xhallahu ala që të na ruan nga shejtani i mallkuar, nga çytjet e tij, nga çdo gjë që na pengon në rrugën tonë të Allahut azza xal. Sikur që Resulullah xhallahu ala që na miqson në emër të Allahut, dhe në emër të Islamit, në emër të Kur'anit, në emër të fjalës të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, na mëson të mirën dhe ta mëson që timi nga ata që ndjekim dhe pasojmë ata, dhe Resulullah xhallahu ala që na bëj të qartë të keqen dhe të na bëj nga ata që largohen prej saj. Dhe luftojnë atë keqe sikur se e kanë luftuar pejgambert Allahut azza xal me metodat e njohura të Kur'an dhe sunetit të pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Allahu ishpëlif për vëmendjen dhe për sabrën e treguar. Kjo ishte tash pika shkurta apo të zjeruara, si të gjëftë të hemërtojmë. Aja që disha me e thënë, së në të pare juve si këshile përgjithme, nëse Allah në gjëlle uala që të këtë pranuar dhe të këtë bërë të bekuar, këtë mund dhe këtë dëgjim
dhe të kemi dobi nga kjo në dunja dhe në ahiret. Allahu i shpërbleft, me kaq për këtë fund, sallallahu ala Muhammed wa ala ali wa sahbihi sallam. Bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu ala rasulillah. Nëse vëllezërit kanë pyetje, mund të shkruajnë sepse kemi kohë, kemi edhe afërsisht një çare kohë, deri për jashtë. Ndërkohë që ne kemi disa pyetje, të cilat janë këtu pyetjet që kanë mbetë nga mësimi i kaluar, mësimi i të martës. Nëse vëllezërit nëse kanë pyetje, mund të sjellin të shkruara. Thotë një pyetje që na ka ngelë nga mësimi i kaluar, domethënë sepse dita e martës është pyetje përgjigje. Thot, a ka hadith, ose cilë është gjykimi i islamit për masturbimin? Pa. Se përket masturbimit, do më thonë, nuk ka hadith e sakt që fletë për këtë, është një hadith, do të thotë, në ki holjedi me l'un, do të saj që e përdor dorën për zavesim të mardhenjeve, është aludimi masturbimit, është i malkuar, këtë hadith është i dopë, nuk është hadith i sakt, nërsa hadith e tjera nuk ka të drejt për dhe që fletën për masturbimin, por ka ajet kuranor, ku Allahu xhallahu ala përmen, kur besimtari e përdor shfryjën e epshit, dhe ka thënë, për ballë gravet e tij ose ato që i posëdon i kom posëdim, do të thotë në rast të luftës, dhe dietarët thonë sikur se Imam Shafiu rahimullah, thotë kjo është argument se çdo përdorim i shfryjës së epshit dikun tjetër, sikur se masturbimi është ndaluar, thotë. Andaj kemi kuptim të dietarëve dhe tefsir të ajeteve që flasin për një veprim të tij se është i ndaluar, thotë. Thot libri Komente i ëndrave të i Muhammed ibn Sirin, a bën të studiohet? Mendoj që fillimisht se do të thotë libri i ëndrave që thuhet në emër të Muhammed ibn Sirin nuk është i vërtetë, është i Muhammed ibn Sirinit, qase nuk ka libër që Muhammed ibn Sirini ka shkruar që është e njohur libër të ëndrave. Po është e vërtetë se Muhammed ibn Sirini ka qenë komentues i njohur i ëndrave, por jo që ka lënë libër të shkruar në këtë drejtim. Aja që është në atë libër është një përmbledhje, do thotë, e transmetimeve që i mveshin Muhammed Sirinit, që mund të jenë të sakta apo mund të jenë të pasakta, nëse nuk ka domosdoshmë transmetim të saktë të transmetuar që verifikon saksinë e këtyre komenteve deri tek Muhammed ibn Sirini. Kjo e para. E dyta, edhe po të ishte e vërtetë tëra ajo që thotë Muhammed ibn Sirini aty, nuk guxon të përdoret domosdoshmë për komentimin e ëndrave, nga se dietarët e kanë përmend se ëndra, do thotë, komentimi i saj dallon nga personi në person, mund të jetë ëndra e njëjtë, por të ketë komentim të ndryshëm, varësisht nga gjendja devotshmërisë, varësisht nga gjendja e personit që dallon nga gjendja tjetër. Andaj mendoj që nuk duhet me përdor kësaj lloj burimesh për komentim të ëndrave, por duhet që ëndrën që e kemi parë, nëse jemi të shqetësuar ose kemi për koment, t'ia themi ndonjë hoxhë që din ta komenton këtë ëndër dhe në bazë asaj që ai din t'na komenton. Përndryshe të heshtim dhe të lutim Allahun që lëvat na jap të mirën e saj. Por jo që të marrim guximin ne përmes librave të tilla të komentojmë nga se mund të jetë dëmi shumë më se sa do bia. Nëse jam udhëtar dhe fal drekën në vaktin e vet, a mund ta fal ikindin? Do të thonë të bashkuar, po jo direkt mas drekë, po e fal më vonë, për shembull, po në kohën e drekës. Ai që do thotë ka nevojë me bashku namazin për arsye të ndryshme që fetarisht lejohen me bashku namazin, sikur se ka më marrë udhëtim, e kështu me radhë, lejohet të bashkohet namazi, por bashkimi duhet të bëhet sikur se nuk kupton fjala bashkim. Pasat të falet dreka, pastaj më njëherë të falet edhe ikindia. Por në qoftë se ka ndarje kohore të madhe, sikur se për shembull me fal drekën në ora 12, pastaj në ora 1 ka më udhëtu, e ka frikë se ik ikindia, thotë tash po falin kohë drekës që nuk bën. Nga se kjo nuk është bashkim. Dhe për rrezon nuk është bashkim, nuk lejohet të falet namazi jo në kohën e vet.
Edhe në qofë se është udhëtar, dhe... është udhëtar në Tiran, nga Shkodra, për shumë, si të janë. E falit drejtën, për nuk e falit këndim një njërë, për nësi gjysore një. Jo në lënën e vetë, Po me gjitha, në qofë nuk është bashkim, në kone dur, nuk lejotër. Duhet me qenë i bashkuar. Edhe në qofë se është në udhëtim, ka shku në Stambol, ka me orë për Tiran, atje ka zonë dreka, ka frikë se posat arinë në Tiran, apo, e zëna këshami, problem është i këndia. E ka falë drekë në ora 12, dhe pasë në ora 1 i ka ronë dërmen se edhe i këndin e ka problem. Do me falë i këndin në ora 1, një orë pas falës e drekës, nuk lejot, nuk është bashkim, dhe është falë e namazit, do të të ju në kuhën e vetë. Kase bashkimi është i pegamersëm, kur ka bashku namazit, nuk ka bërë me syne, dhe me thonë, asë sa me i falë sunetet. Pse ka qenë në vendin e tij, apo sikur se hadithi ibn Abbasit, se pejgamberi ka bashkuar me zekës e Kindis në Medinë, mirë po nuk i kanë dhënë me sunete. Andaj i ka anuluar edhe sunetet, pse ka qenë në vend të tij, për t'treguar se bashkimi bëhet në këtë formë. Por nëse ka dallim të madh kohor mes dy namazeve, atëherë humb mundësia e bashkimit, Allahu dhe mëse mirë. Nëse kanë filluar falin thotë në shtëpi duke vërejtur dritën, pra dritën e agimit, horizont. Dhe në atë kohë dëgjoj ezanin, a duhet ta vazhdoj namazin apo ta ndërpres dhe ta filloj namazin nga fillimi? Çështja e hyrjes së kohës sa bajt, domethënë tek ne është pak sa problematike nga se ezani nuk është kushtimisht i lidhur me daljen e agimit. Po të ishte kështu, po nëse besimtari domon vrenë se ka hyrë namaz para kohës së vet, obligohet me prish namazin për me fillu në kohën e vet. Ka se Allahu xhelleu ala thot inna salata kanët alel mu'minin e kitabën me mëkuta. Namaz është obligim për besimtarë në kohën e durë. Andaj hyrë namaz para kohës e vetë në kuptan mos falin e namazit. Dash në vendin ku i falet, a në kuptan se ezani shënon edhe hyrë në sabat, apo nuk në kuptan kjo qështë që i këthejet vendit të tjepë. Por tek ne, në Kosovë, thirë e ezanit nuk në kuptan detyrimisht edhe hyrë në sabat. Kam zi që sabat ka hyrë gjysmë ore për para, pastaj ka thirë ezani. Kështë ndodhë tek ne. Prandaj nëse njëri tek ne në Kosovë e nin e zon duke thirr dhe është duke u fal, i them mos e prish namazin nga se ti ke hyrë në namaz me kohën e vet. Normalisht kjo ka të bëjë edhe me Shqipërinë, do të thonë se fyri kur fillon dhe kur mbaron. Normalisht kalendari. Çështë ka të bëjë me Shqipëri, po një hoqë nuk këto çështë. Kalendari që kemi ne, domethënë ka atë problemin sa shumë herë, domethënë edhe ne kemi thënë që një gjysmë more mbas kalendarit, pra mbas asaj që kalendari shënon imsaku, agimit, falet sabahu. Jo si pas kalendarit. Kalendari vjetër, ky i vjetër e ka dalimin, ka dy shtyllat, thot agimi, imsaku, sabahu, gjysore diferenca. Nërsa ky i rio që ka dal më modern, është më aktual, si ka shtyllat, ka vetëm imsakin, Allahu në falët neve dhe ata. Qa qëndrimit të të mbajmë në lidhe me përhapjen e sekteve në Shqipëri? A në takon neve si musliman të paralajmërim njërzit, filestarët, nga keqa dhe dhe më tyre, apo kjo është pun që i takon në dzënzve të dijes dhe hoxalarve? Filemesh dhe më honë, mendoj që gjdo dukuri negative që përrapën shoqërin ton udhëheqës të gjdo projekti, këndër ty në duhet me qenë hoxalarët. Pastaj, kur ata e legjitimojnë një veprim caktuar dhe reagim caktuar, nuk prishpun më unë gjitë dikush nga gjemate si përkrahje dhe ndim. Por jo që për shambull dikush të mendon, se në këtë rafsh hoxalarët nuk e bëjnë atë që duhet, dhe tashme duhet të merë rullën e ty në dikush tjetër dhe të merë iniciativa të pa legjitimuar nga nëzën së dijes për të bërë veprime, qoftë këdhe për të reagua ndë një fraksion e përën. Andaj, në qoftë se hoxalarët dhe këtu ka mjaftë hoxalarët, elhamdullat, dishëm të pregaditur, të pjekur, që din çfarë duhet bëjnë dhe si duhet vepruar, qoftë ata ndërmarrin ndonjë iniciativë, ndonjë projekt caktuar për të folur kundër tyre, atëherë në kuadër të këtij projekti çdo kush më duhet ta kërkon pozitën e tij. Çfarë mund të bëj unë nën ombrellën e hoxhallarëve? Por i zhvir nga kjo ombrellë, vetvetiu që në emër të xhelozisë për feje kështu me radh, merr iniciativa, mendoj se këtu janë të dëmshme shumë atë për sa të jenë të dobishme. E di që duhet të jepet zeqati dhe asnjëherë nuk e kam dhënë. Çfarë do të ndodhë me këtë person? Obligohet të pendohet dhe t'i plëson kusht e pendimit dhe pasaj të vazhdojnë me dhenën e zeqatës. Se për këtë asaj të kaluarës, djetarë kanë më spajtim do të tëtë, mirë po njeriu që se ka dhenë zeqatën si pasoj e gjunahit,
jo si pasoj e harresës dhe gabimit. Mëndaj që vlen e njëta që vlen për namazin. Nuk kompenzohet, por shpeshton nga sadakaja, nëse në tardhmen, nga se është penduar nga e kaluar dhe pendimi shtyn ato që ka qenë më herët aftë. Allahu e din më së miri. Tani e keni direkt, kushdo të pyese, këta që ishin të shkruar mbaruan. Aleikum selam. Po, po, kuptoj, po. Po, mendoj se është botërisht e njohur, apo se në këtë rafsh na kemi pështu pak më mirë. Nuk qëndrojmë, nuk ka pësu Kosova, do të thotë në këtë rafsh. Imi shkatrur në disa rafshe të tjera, por rafshin fetar ka mbetë një traditë e kultivuar nga se ka pas një farë lloj hapësire për ta kultivuar këtë traditë. Përkundër do të thotë një luftë të sistemuar që ka psuar Shqipëria, apo. Andaj në kuadër të kësaj, hoxhallarët kanë pas një hapësirë më të madhe, xhamiat kanë mbetur dhe ma tepër janë shkatruar xhamiat do të në periudhën e luftës së fundit me serbët, sesa që janë shkatruar për 5 vite nga ana e komunistëve, po thonë. Qase do të në Kosovë janë shkatruar mbi se 500 xhamia gjatë do të një dekadë më tepër se një vjeçare të luftës që kanë ndodhur, po thonë. Qëse këtë e zbërthejmë në përqindje të 5 vjeçarët, nuk janë shkatruar ka gjatë tërkohës të komunizmit, po thonë. Andaj domthon kanë psu shkatrim, po tash elhamdullah para luftës në Kosovë kanë qenë 500 xhamia, tash domthon kanë ai numër gati se është dyfishuar. Do të pas luftës, ato të shkatruar janë rindërtuar dhe janë ndërtuar tia të reja, që jep me kuptu se, elhamdullah, pas do sprove, edhe këtu në Shqipëri, elhamdullah, ka qeni sprove, ka qeni telashe, por Allah Gjellewala, ka sil rrugdalin, ka sil rëzime që tashmë për marim frim malershëm dhe për kena mësi me adhrua Allah Gjellewala më mirë. Këpërëm ka të bëjmë me këto, me venë ju kënjë gjelartë, këta din të përsaktojnë dame dhe dobinë këtë drejtim. Por përgjithësisht, vlenë këtë drejtim, ajeti kuranur, ku Allah thëtë në kuranu, wa ta'awanu alel birri wa taqwa, wa la ta'awanu alel ithmi wa l'udvan. Ndihmoni në atë që është punë e mirë, punë e mbarë, e devatshme, dhe mos ndihmoni në atë që është mëkat dhe armiqësi. Kjo është rregull, që besimtarin mbi këtë e ndërton, do më thonë raportin e tij me të tjerët. Andaj edhe sekte dalloj mes vete. Do të thotë dëmi i tyne, devimi i tyne, shkatrimi i tyne, ndikimi i tyne, andaj gjitha këto duhet marr parasysh për të përcaktuar pastaj raportin e besimtarit për balltyne. Dikun ku dëmi është më i vogël dhe mund të ketë dobi, lejohet, dikun ku nuk lejohet. Ka grupacione sikurse për shembull janë shiat, rafidat apo që me ta nuk ka kurfar interesi të bashkëpunimit, apo duhet të jetë e qartë me ta, të jetë çdo lloj shkputje, ose nuk ka interes me u kyç me ta, apo duhet me pas qartas me ta. Këtira që janë në nëmbrin e Ehlisunetit, apo me ta mund të këndë një loj kompromisit caktuar në bastë të asaj që përcaktuar si do bia dhe damë. Allah dhe në mas mire. Një vlatje për matë është të... Fillimisht mendoj që këto festa që festohen tek ne, spaku nga ana atyne që deklarohen si musliman, s'po flas për ata që deklarohen si tjerë, ata mund ta kenë dhe bindje fetare këtë. Por shumica nga musliman, spaku tek ne, domthonë që festojnë festat e tilla, e bëjnë më tepër nga epshi dhe nga dëshira për të festuar, sesa nga bindje se ka diçka në këtë fund vit apo. Andaj rrëmisht nga kjo edhe duhet të jetë reagimi jon përballë saj. U mënej se na në esin duhet të silimi normal. Në familjen tonë, në që se feston dikosh, ose feston familja, të silimi normal, si kurse gjdo dit tjetër, atër. Pa ndo një gjenit tjash zakonshme. As të reagimit, as të pëlqimit. Apër. Kendajt me ta, shkon, rren, ka mundësi në qovë se për shambull, bët një ambient te për festiv, apo, mund është që,
për shembull të arsyetosh me ndonjë kokdhimbje, do me flajt më herët, e diçka më rad, mi po ju të ndërmirë masa shumë për shembull me marr ose mi u fol, mi u thy, mi u largua kështu më rad, nga gjitha këto nuk janë produktive. Dhe nuk jetin pozit për shembull që më andal babës dekon ose dikujt nga të afërmit të tu për me festuar. Mundesh ti me përsaktu për shembull mos jesh pjesëmarrës në kët, apo? Dhe kët mos pjesëmarrje ta bësh në forma të ndryshme. Që ti e para pregadit terenin për këtë mos pjesëmarrje para se të vije festa. Dhe në mënyrë të natyrshme normale me usill, nëse ke mundësi me thonë në shoqëri thua, nuk po atë mundësi, cilë është normal, sikurse çdo në tjetër opton, mendoj se me këtë normalitet kalohet inshallah kjo sfida. Po në që detyrimisht detyrojnë, ki dhun, menajt me ta, spaku mundesh menajt me atë, se kjo detyrim është që vjen nga ne prindve, spaku rrin atë me aty në dhomë ku ka, e po nuk bësh pjesë ati akti festivas ose ati domon, nga sa ta munden fizikisht me detyru me nejt, po nuk munden me detyru mu disponu, apo nga disponimi është bërim i brendshëm, ata munden ty me detyru me nejt këto afër ty, apo nuk me detyru ty për shama që ti të valzosh zbashku me ta, ose të këndosh zbashku me ta, ose të buzësh zbashku me ta, që gjitha këtu janë pjesë të kësaj ceremonie festive që bëhet apo. Andaj në qoftë se kërkohet me nejt thjesht si një idhull aty i ngujuar edhe i detyrimisht, për shkak se ka pasojat mëja fatale për një djalë që mund të preshton nga shtëpia, them që nuk është diçka shkelje e madhe fetare apo që edhe këtë ta bën. Gjithashtu është deri në këtë masë apo. Mirë, po para kësaj duhet më ndërmend masë dhura që ti paraprinj që kjo mos ndodh. Duke u arsyetuar për shembull ose me ndonjë udhtim ose ndonjë angazhim me përsëritje ndonjë matematike, fizike, ndonjë shok diku ne ku e di çfarë apo. Me gjithë arsye sigurisht se Ibrahim alayhis salam për shembull kur ka pas popullitin e dalje me dal atje, ka thënë inni saqim jam ismut, s'ka unë nuk do të dalun zi me juve. Ka jam ismut. Dhe smuja ka qenë arsye që ata mos ta do të shqetësojnë Ibrahim alayhis salam në këtë dalje. Andaj me gjithë mënyrë të ndryshme që me gjithë një rrugë dalje mos më marr pjesë atë. Po, inshallah. Po. Dialektet janë pjesë përbërëse e kombit tonë, nuk mund na më anulu, opton. Andaj në qoftë se rregulloj për ty e prishi për 2 milion tjerë në Kosovë që më dëgjojnë, kështu që jena në krizë me të vërtetë. Andaj mendoj që për këtë bashkim kombëtar që po flitet, duhet të sprova. Jo, është aktualizuar bashkimi kombëtar, është mirë më fillu fillimisht mu bashkun kuptim, mu marr vesh ndër gjithsesi, tani më vazhdon me tjerat ata. Aleikum. Wallahi kjo këshill është mbas sezonit inshallah taala. Mbas sezonit, më shpresoj. Se kjo muezin jam pe thirrë zonin këtu, doni.
nuk e di, a keni tash më së zonë 30 dhe një kamet me fulla më vë? Ska, e në regullë. Se të këne i bëhet rëmuj, mos me falë. E vla pyte që si tjetë një muslim produktiv. Kjo është jo tem në veti, po me të vërtet është projekt për çdo kompanive që ta formojmë një musliman tjetë produktiv në shoqërinë e tij jotën. Mos tjetë bar e shoqërisë, por të bar të përgjësit e shoqërisë. Andaj, musliman nuk duhet tjetë bar e shoqërisë, por duhet tjetë bartës i përgjësive të shoqërisë, që ta luan në rolën e tij konstruktiv në shoqërinë ku gjindet ai, tjetë produktiv. Sigur që na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po si bëhet kjo, nuk ka mundësi të japet përgjigje, por dua të them vetëm një shkurt një çështje apo. Çdo kush që do të qenë produktiv në jetën e kësaj bote, motivohet apo motive të ndryshme. Për shemb, motivohet me punësim më të mirë, motivohet me shpërlim më të madh, motivohet me lavdata, me mirënjohje kështu me radhë atë. Unë dua t'ju them një gjë. Në hadith pejgamberit ka ardhur se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar që të vriten bretkocat. Ka ndaluar me vra bretkocën. Dhe kur ka sqaruar këtë arsye, ka sqaruar arsyen pse ndalohet, thot në një hadith Muhamedit sallallahu alajhi wasallam se kur është ndez zjarri i Ibrahimit për mendez Ibrahimin alajhi wasallam, bretkoca ka tentuar me bart ujë në gojën e saj të vogël për me fik zjarrin e Ibrahimit alajhi wasallam. Aja padyshim mundësia e saj përballë sfidës ka qenë absolutisht e pabarabart maksimalisht. Dhe çfarë mund të bën një gojë e vogël e bretkoca përballë një zjarri të madh? Mirë po, ndjenja e saj që tjetë produktive, kjo është më rëndësi. Tjetë produktive, ka bërë që Allah xhallahu ta të shpërblen këtë bretkoc, që të gjithë pasardhët e saj pastaj të ruhen dhe të mos vriten atë. Shiko, sa e ka paguar Allah mundën. Andaj u them zakonisht, nëse Allah bretkocën e ka shpërbly, që pasardhët e saj nuk vriten, nderim për këtë bretkoc, atë çfarë ta merr ty për familjen tënde e për shoqërinë tënde, nëse ti je produktiv, sa Allah xhallahu ta ruan këtë shoqëri për shkak të produktivitetit tonë dhe dobishë na e sillim këtë shoqëri aftë. Prandaj nuk besoj që ka motiv më të madh që mund të motivohet dikush në botë se sa një musliman aftë. Jemi të motivuar pozitivisht edhe në këtë botë me mirësi të shumta, por të motivuar edhe në botën tjetër që për te këtij shtegu nuk motivohet askush. Të gjitha motivin këtë botë përfundojnë me vdekje, apo nuk ka më grada, nuk ka kuptim më asbusi, as kur njeriu vdes. Vetëm për muslimanin vazhdon motivimi tjetër më tutje deri në botën tjetër. Andaj nëse dikush është produktiv me motivime materiale të kësaj bote, ne duhet jemi shumë më tepër, nga se vazhdon motivimi edhe për të kësaj bote aftë. Si? Po, po. Ka ardhë Amr ibn Asi të pejgamberi s.a.s. dhe ka dashur t'i jap besën për të pranuar islamin. Dhe pas e ka zgjat dorën, e ka zgjat i dërguar i s.a.s. dorën t'i jap dorën e besatimit. Dhe në momentin kër i dërguar i s.a.s. e ka zgjat dorën e ka trik dorën Amr ibn Asi. Atër tha pejgamberi s.a.s. qëfar ndodhe? Ti ishe duku pëndu, tha qëfar bëhet me t'kalu më në time? Në qofë se edhe atë e barti me veti, qëfar kuptim ka të pëndohëm? E kaluar ime është aq e zymt, saqë nuk mund të bëj punë të mira tash dukjat. Kur në qoftë se e kaluar abartët mrena mas pendimit, s'po kthehem fare aftë. Ka thënë pejgamberi, a nuk e dinte se el-islamu yajubu ma qabla? Islami ti fshin keq apo përpara aftë. Kthehesh me faqe të bardha aftë. Me dosje tre, nëse pendosh aftë. Andaj ulemat kanë thënë taibu min adhambi kaman la dhanba la, ai që pendon nga mëkati është sikur ai që s'ka bëu fare mëkat. Ma dhe nga njëri mund tjetë ma produktiv sa që ka bërë mëkat, nga se përvoja se kaluar se bërë ma të kujdesin për të ardhëm në tërë. Përnda e që i pendohet, të kalau gjellë gjellalu, duke plecuar kusht e pendimit, dhe duke qënduar stabil në këtë pendim dhe Allah gjellalu ala, mund të përgzujmë, jo nga ona jonë, po të përgzujmë përzimet e Koranit se Allah gjellalu ala, jo vëtëm që këmja falë, por ka garantuar Allah dhe diqë më tepër, në qëfë se vazhdojmë këmë këtë pendim, nuk e ndotë më, nuk e njëllosë më, atër Allah Gjallahu Ala thot, ju betë diru Allahu se i atim hasenat. Allah Gjallahu Ala të këqijat, u ashtë në rëndë të mira. Andaj, në faqin e fletorës tënde, ku ka qenë i vendituar bigjozi, dhe në gjykimit, ti preqitit bigjozi, aty për shambull befasisht, eshe dhikri. Apo, aty ka qenë bigjozi, po si pasoj e,
pendimit të ka Allahu Gjella Gjelalu dhe fuqisë së pendimit dhe stabilitetin këtë pendim, Allahu Gjella Gjelalu atë të keqë, jëtëm që e ka shlyër, por në vend të asoj kërë ka shlyër, ka vendosë një punë mirë që ti fare se ke bërë aptër. Nuk di që ti kusht tjo është ma te për më pendu se Allahu Gjella Gjelalu aptër. Andaj, kjo është ai që pendohet e ka Allahu Gjella Gjelalu, Allahu i garanton shlyër e mëkatësh falje dhe zëvënsim të jave me të mira që ai farë nuk i ka bërë, nderim për pendimin e tij dhe nderim për stabilitetin e tij në këtë pendim. Allahu i shpërbleft, me kaq edhe po japim fund. Allahu nderoft, inshallah kemi takime të mira, ndëgjojmë për juve gjithmonë që jeni mirë rahat. Allahu ju ruaj.